Ndodhemi në hyrje të portit të Durrësit, ku prej 2 ditësh kanë nisur punimet për ngritjen e velierës, objekti i cili do të kushtojë 6 milion dollar u kundërshtua ashpër nga arkitektët Durrësak disa muaj më parë. Punimet për objektin kompleks, para kalatës 1 të portit të Durrësit do realizohen me 2 faza. Bëhet fjalë për investimin me të cilin do identifikohet qyteti bregdetar në të ardhmen. Qeveria shqiptare ka lëvruar fondet për fazën e parë të punimeve, ndërsa faza e dytë në vitin 2017 financohet nga buxheti i Bashkisë së Durrësit, ndërkohë që punimet do zgjasin deri në 2019-ën. Projekti është përgatitur nga një studio arkitekturore shqiptare në bashkëpunim me një italiane. Sheshi Republik do ketë një sipërfaqe prej 12.000 metra shkatror dhe vela mbi të do jetë 2.000 metra katror. Projekti veliera që do kushtojë 6 milion dollar, parashikohet të tërheqë mira turist. Pasi do jetë një objekt i vizitueshëm që do t'i jap Durrësit një imazh të vërtet të qytetit turistik. Sheshi i ri mbi të cilin do ngrihet veliera, do të jetë si pikëlidhëse mes qendrës dhe kalatës 1 të portit, duke kthyer atë në një shëtitore gigante të pandërprer buzdetit. Më herët, gjatë prezantimit publik nga Bashkia e Durrësit, disa arkitektë shqiptarë shprehën rezerva dhe thanë se projekti ka pasaktësi dhe mangësi, ndërsa kërkuan për shtatin e tij me pjesën tjetër të qytetit. Sipas projektit, rruga e makinave do të jetë nën tokë, për të krijuar hapësirë këmbësorëve. Projekti futurist Veliera është konceptuar në mënyrë të tillë që kush vjen në Durrës të shpaloset me imazh forca erës dhe e valve, që ngrenë një terren metaforik me gur, ndërkohë që një anije me vela fluturon mbi qytet drejtuit.